Hëna Roz në peshore marros shenjat në dashuri, ja kush janë më fatlumët në muajin prill. Prilli nis me ditën e gënjeshtrave dhe rengjeve, por planetet nuk do të vazhdojnë në këtë linjë. Astrologët tregojnë se muaji do të jetë i mbushur me shumë zhvillime. Në datën 13 do të jetë hëna e plot në peshore, ose siç njihet ndryshe hëna Roz, e cila do të sjellë shumë ngjarje erotike për 12 shenjat e horoskopit, ndërkohë në datën 27 në shenjën e Demit do të jetë hëna e plot e cila simbolizon ndryshimet. Si çdo fillim muaji, astrologjia bën renditjen për shenjat e zodiakut, nga ajo me më pak fat për gjatë muajit prill dhe deri tek ajo që do të jetë më e përkëdhelura e astrologjisë. Kësaj here fati qëndron krah peshqve. Prilli është muaji që fillon me gënjeshtra, por nuk besoj që të kemi gënjeshtra. Prilli është një muaj bukur në fakt. Merkuri nga i kundërt do të kthehet i drejtë, kështu që do të çlirohen komunikimet, do të jetë në peshk deri në datën 14, pastaj kthehet në shenjën e Dashit, kështu që aty do të marrë zjarr shenja e Dashit. Por kemi hënën e plot në datën 13 në peshore, një hënë e plot shumë e bukur, shumë romantike, quhet hëna Roz dhe bazohet tek uni apo tek ne. Kush do të mbizotroj mes këtyre të dyjave, prandaj duhet që të gjejmë një ekuilibër midis të bërit të gjërave ose me të tjerët dhe të bërit të gjërave vetëm. Dhe hëna e plot në peshore do të ndikojë tek dashët, peshoret, bricjapët dhe gaforet që do të marrin një ndriçim të bukur në këtë periudhë. Kemi edhe një lajm shumë të mirë që në datën 18 marsi kalon në shenjën e Zjarrit në Luan, që do t'i bëjë luanët të marrin flatra, por edhe shigjetarët dhe vedashët. Kemi hënën e re në fund të majit, në datën 27 në Dem, ku fillojnë ndryshimet dhe fillimet të reja për Demët, akrepët, ujorët dhe luanët, të cilët do të lënë një herë përgjithmonë të kaluarën